thonë se janë lajmëruar për shembull si në rastin e sot pronë orën 18:00, dalja nga selia e Partisë Demokratike do thuaj se është bërë gjithmonë me gati rreth 30 minuta vonesë. Kjo si duket edhe pasi pritet që të le të themi të organizohen të gjitha degët krerët e Partive Demokratike në degë të mbledhin grupet e tyre të qytetarëve dhe mbështetësve të cilët kanë mbërritur për të protestuar apo edhe ata që vijojnë të mbrinë në këtë protest. Kjo për shkak edhe të trafikut të rënduar nga bllokimi i rrugëve të vendit, kjo për mbarvajtjen e protestës, dhe si duket kjo është ajo edhe arsyeja kryesore e vonesës. Ndërkohë në momentin që po flasim, po dalin edhe deputetët e Partisë Demokratike nga ambient e brendshme të selisë së Partisë Demokratike për t'u drejtuar sheshit para kryeministrisë. Është nën kryetari i kësaj force politike Luciano Boci, është po ashtu sekretari përgjithshëm Flamur Noka, kreu i grupit parlamentar Gazmen Bardhi, nën kryetari Agron Gjekmarkaj dhe deputetët e tjerë të kësaj force politike, të cilët tashmë në grup do t'i drejtohen edhe protestës apo sheshit para kryeministrisë, i cili është edhe një nga pikat e grumbullimit kryesor të ditës së sotme, pasi siç e thash edhe më herët, kjo protestë do t'u lihet në dorë qytetarëve, do të jenë ata që sipas Partisë Demokratike do të vendosin se si do të zhvillohet ajo, nëse do të jetë një mosbindje civile që do të zhvillohet vetëm para kryeministrisë apo që do dalë le të themi edhe në zona të tjera, siç është përfolur për bllokim rrugësh dhe jo vetëm. Kjo është situata aktuale tash kur deputetët tashmë janë drejtuar, janë futur në mes të turmës dhe po drejtohen për në drejtim të kryeministrisë, ku po pret le të themi pjesa tjetër kryesore e protestuesve, të cilët tashmë kanë filluar le të themi të grumbullohen nga ambientet ku ishin caktuar për të mbledhur pranë sheshit Skënderbej, sheshit Nën Tereza apo edhe pranë urës së të njohur si ura e piramidës, si dhe në sheshin Nën Tereza siç e thash më herët, apo edhe pranë selisë së Partisë Demokratike. Tashmë në grup le të themi një pjesë e deputetëve janë kapur edhe për krahu, që do t'i drejtohen tashmë pikërisht pjesës para kryeministrisë, ku edhe pritet le të themi një farforme kulmimi i grumbullimit dhe i protestës, dhe më pas do të jetë nisja e asaj që është konsideruar si mosbindja civile e paralajmëruar prej thuajse 3 vitesh nga ish kryeministri Sali Berisha, i cili pothuajse në çdo para çdo proteste është shprehur që është një prej protestave të mosbindjes civile, por referuar deklaratave të tij të bërë ditëve të fundit dhe ditën e sotme, zoti Berisha ka shprehur që pikërisht është kjo protestë që është ajo për cilën ishte paralajmëruar prej 3 vitesh, pra si piknisje e mosbindjes civile, e cila do të jetë në forma të ndryshme, të paktën siç është kënd të kuptohet, por forma të ndryshme demokratike. Mbetet për të parë se cilat do të jenë mjetet demokratike, të cilat janë paralajmëruar që do të përdoren gjatë kësaj proteste nga Partia Demokratike, nga kryetari i kësaj force politike zoti Berisha, i cili vijon të jetë në masën e sigurisë arrest shtëpie për çështjen Partizani, për privatizimin e ish klubit sportiv Partizani. Para protestës ka pasur një tjetër thirrje të zotit Berisha për protestuesit, duke bërë me dije se do të jetë një ditë historike për demokratët, do të nisë rrugtimi drejt fitores. Ishin po bekim siç e përcollet ti përmes intervistave me protestuesit, ata kërkojnë që zoti Berisha në fakt të ishte i pari që të shpallte mosbindjen civile, duke thyer ndoshta edhe arrestin e shtëpisë, por deri tani kjo duket se nuk është në planet e kryedemokratit. Në fakt, si që tham, të shumët janë qytetarët apo mbështetësit e Partisë Demokratike dhe të vetë liderit të opozitës zotit Berisha, të cilët kërkojnë që ai të thyej masën e arrestit të shtëpis, masën e sigurisë arrest shtëpie, pasi si pas tyre është një masë politike dhe e pa drejtë, dhe nga ana tjetër kërkojnë që të jetë ai në kryet të gjithë asaj që e konsiderojnë si revolt popullore apo nisja e mosbindjes civile, pasi si pas tyre e gjitha kjo është bërë politikisht, është një betejë
betejë politike që duhet të zhvillohet me liderin e kësaj force politike në liri dhe jo në masën arrest shtëpie, por ndryshe lexohet kjo nga ana e Partisë Demokratike apo përfaqësuesve të lartë të kësaj force politike, deputetëve të ndryshëm të kësaj force politike, sekretarit përgjithshëm por edhe strukturave të tjera të cilët e konsiderojnë si një të nxitim të mendimin që zoti Berisha duhet të dalë nga masa arrest shtëpie, pasi sipas tyre do të jepte një shembull të keq të mos respektimit të vendimeve të gjykatave dhe ai vetë sipas tyre e ka nisur mosbindjen civile me mos respektimin e vendimit që e konsideronte të padrejtë ato të masës së mëparshme të sigurisë asaj të detyrimit për t'u paraqitur, por duke qenë se a i tashmë ndodhet, pra ka një vendim tjetër të gjykatës posaçme antikorupcion dhe ndodhet në masën sigurisë arrest shtëpie, si pasyra a i duhet të vijojë të qëndrojë dhe të tregojë që është një lider i cili edhe nëse do të vijë në pushtet, do të zbatojë vendimet e gjykatës kushtetuese apo të gjykatave të tjera të vendit tonë. Pra për të qenë një shembull ndryshe dhe jo një shembull i thyerjes së këtyre masave. Po, ne po ndjekim pamjet gjatë gjithë kohës që po i shoqëron së bashku me operatorin, drejtues të Partisë Demokratike, po ashtu deputet, të cilët janë nisur drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Ndërkohë, si duket pjesëmarrja? Me aq sa mund të shuash në këto momente? Ajo që mund të themi është që pjesa pranë kishës katolike, nëse mund konsiderohet, është bllokuar kjo për shkak të qytetarëve, pra të gjithë ata që ishin të pozicionuar para Partisë Demokratike, pra në selin Partisë Demokratike, në ambient dhe jashme, për ato të brendshme, tashmë kanë blokuar tërësisht rrugën, ndërkohë që nga ana tjetër mbetet për të parë sapo të afrohemi edhe në pjesën kryesore, pra të sheshit në bulevardin Dëshmorët e Kombit, për të parë dhe aty nga afër se cila është, se si është pjesëmarrja dhe në çfarë forme do të organizohet kjo protestë. Pasi vlen të theksohet edhe një herë Dafina që mund të jenë të shpërndarë protestuesit në disa pika, pasi si që thamë edhe më herët në lidhje janë në katër, nëse mund të konsiderohet, katër grupe. Po, është në fakt edhe lider i Partisë së Lirisë. 20%, pra gati 60 euro apo 70 euro në muaj, ndërsa këtu 4.000 lekë të vjetra. Ndërkohë që Rama Karçeri, mesatarja e çmimeve në Shqipëri në raport me Bashkimin Evropian ishte 50%, pra çmimet ishin në Shqipëri në raport me Bashkimin Evropian tani janë 90%. Çfarë do të ndryshojë Partia e Lirisë, zoti Meta? Po, Partia e Lirisë ka bërë qartë me 5 prioritetet për 4 milion shqiptar plus, që nis me dhënën fund të shpopullimit, që nis me politikat konkrete për mbështetjen e familjeve të reja, për mbështetjen e nënave përsa i takon në politikave të linçmërisë dhe kujdesit për fëmijët dhe gjithë